Për shëndetje të dashur në zansë, sot në lëndën e biologjisë do të kemi ushtrime për pyetje përfundimtare fundimtare në bikë kapitullin e riprodhimit dhe zhvillimit të kë njerëju. Ne do të zhvillojmë ushtrimet e faqës 76, të cilët do t'i zhvillojmë me laps, pikërisht, po në këtë faqe, pra në liber, dhe në basit i kemi përfunduar, do të t'minisni me një foto. Le t'i komentojmë se si duhet i zhvillojmë tek ushtrimi një. Tek ushtrimi një janë dhënë pikërisht e mërtime të pjesëve të aparatit riprodhues dhe më poshtë kemi funksionet që ato kryen. Ju du t'i shënon, du t'i lidhni me shi gjeta, pra shkronjën e cila lidhet me termin e du t'i lidhet me funksionin. Për shëmu, gjendra e qumshtit A du t'i lidhet me ën pra organe që prodhojnë qumësht, pra i lidhni shkronjen me numrin që është funksioni. Në ushtrimin 2, është dhanë skema e sistemit riprodhues mashkullor, dhe fillimisht do të emërtoni nëse cilin shkronjë emrin e pjesës që ndërton këtë sistem, dhe masit i keni emartu, do të lidhni funksionin që kryen se cila pjesë që keni poshtë me numra. Gjithashtu, këtu të, të dhëna do të jenë e, në tabelën e vendosur në lartë. Pikërish pra keni me numër janë funksionet, emrat që ju i keni të plotësuara në figurë më përpara, dhe pastaj e, shkronjat për kace që ka se cila pjesë e këti aparati. Në ushtrimin të është dhanë për sistemi riprodhus femëror edhe kë, si të kushtrimi 2, do e mërtoni fluimi shpjesët dhe më pas do shohim se ku më dodhen për këto dukuri si plenimi, ovolimi, implantimi dhe lirimi i spermatozoideve pra ku më dodhen këto funksione në pjesët e sistemi riprodhus femëror. Dërsa, të kushtrimi 4, ju adhanë një vizatim, i cili para që vezën dhe spermatozoidin. Zmadhimi, thot, është 100. qënë. Atër ju do logarisë një diametën real, pa duke bërë matjet që keni në figurë, dhe do t'i këthejnë dhe përgjigje shkurtimisht pikës bërë.